Zotja Aradinaj, po e mbyllim këtë bisedë duke ju lutur që të na jepni një mesazh për fund. Keni qenë komandant i zonës operative Dugazinit, një familje dëshmuar, një familje dëshmorësh, në kohë lufte keni mbrojtur mjaftueshëm unitetin territorial zonës tuaj. Sot i njëjti unitet në Poq po cënohet realisht. Cili është mesazhi për fund dhe si do ta mbroni deri në fund idenë tuaj për ruajtje të unitetit të Dugazinit tuaj dhe të mos zbatimit marrëveshjes me Serbinë? Unë ju kam thënë të gjithë njerëzve që njohë që më njohin, që unë se pranaj kufirin, demarkacionin me malin e si, e cili vjen deri në Kuqisht edhe deri në Savinovod. E pranaj kufirin, edhe e kam dëshirë me përfundu shënimin e kufirit me malin e si, por që është në qafë qëkorit edhe në kullë zhlepit, e në majat larta. Te dhe të pranën kush zonë, për i ka do që të vjenë, unë nuk e pranën. Jam i ati veni, e di që sështë aty, unë e pranën ku është kufiri. Kërë po them unë, po flasë i shtetarë, këtë rashtë. Do të në ashe ka nevojë që vishëm për gjithë qëri do petë këtë jetër, nda që politikë, nda që ka do koftë, inshënal, flasë edhe si shtetarë, nuk e pranaj. E kjo nënkupton që nuk do ndodhë ashtu atëherë. Pse? Se nuk jemi vetëm unë. Ka plot shtetarë, tashaj të reve që nuk e pranojnë kufirin, me ardhë, në Kuqisht dhe në Savinovod. Ska nevoj me thonë ma shumë, ska me ndodhë, pra ka me qenë kufiri, ku ka qenë gjithni. Po, kërkoj për gjithve, kërkoj për vendimarësve tjerë, që ti respektojnë atë popullë, se është një popull martir, është një popull që vërtit për atë vit kufirit, në përbreza, është numëri i voreve që lidhën me atë kufirit, është maj manë është asë numëri gjallëve që jetojnë anej. është tepër e trishtushme me pa që ka ka ndodha, se kjo është një traume që në ka jabojnë asaj pjeshe, asaj pjeshe të kombit e teritorit, është e pa kuptim që ka pojbojnë, e pa drejt, nuk ja u ka me bërgj. A i rajon këtë trajtim. Unë e besoj shumë që edhe mali zhijën të vedishëm, se na jemi fqi gjatë, nuk jemi fqi vetëm tash, në kone këtyre udhëzve që i kem na. Po jemi fqi na me shekuj atje, ata e din mardhanit me shqiptar, me Dugazin, edhe e din që nuk o mirë me i prish ato. Se me i prish ato nuk dhjetë kujder ma keqë. Po nuk besoj që janë pavedishëm për këta. Pra, lutja ime është që t'i zhjedhëm njërë duhur, t'i zhjedhëm njërë të mirë, por nuk ka këthejmë prapa, nuk pranojmë kufi në Kuqishtë, në Savinovodë. Këta va, këmë thonë, gjithve nuk pofshena, i lojmë partit, i lojmë votat, lojmë gjithë shka, hekim petë ku një nësional, që ka të dush, si njeri, si shqiptarja asaj treve, e di ku a kufini është qafë qëkorin në Savinovodë. Nëse është nevoja, shkojmë dhe aty.